keni lind ju? Edhe ku jeni rrit? Vetë kanë le... Kështu lagja thirët pjetërëshën, por këtë unë një lëshaj. Kjo është në Shqipëri? Po, në Shqipëni. Po? E... Unë janë le rritën 50 trup. Në një shpi këni qenë 50? 50 trup një shpi. Po? O shpi e malë, shpi e përnetu në fortë këna jë shpi. Shpi trimash, burash. A njoftë si shpi e përmetun ajo, se 50 trup me te i bashk, ato kënë qud, 11 gra kënë janë kënë në shpi. Në Natole, nisë rofimin e sajt jetës, ka shumë për të na treguar, shumë për të na thënë. Është rritur në një konak të malë, ku kanë jetuar 50 antarë të familjes, në një kullë të male, ishte një shtëpi me emër në fshat. Çdo kush ka pas rolet e ndara, si gjinia mashkullore, ashtu edhe femrore. Në fakt, shtëpia tyre ishte si një kooperativ, fabrik. Shtalat po ashtu ishit të ndara, sepse posedonin kopete deleve, dhenve, lopve, por edhe tri penqe, me të cilët lëvronin arat. Toljan nga musha vogël, ka punuar pun nga më të ndryshmet në shtëpi dhe bujësi. 11 gra kanë qenë të angazhuara për të kryer punët e shtëpis. Kanë pas 300 janica. Qka? 300 janica. Aha, ato që kanë gatu? Po. Po. E... Ato kanë pjek buk, të kanë pas furën, që ka qitë nëtë buk për njëherë. Po? Furën. E, ka dy valë buk. 18 bukën ditë janë gatu aty. E, janë latë e endë, janë zetë e tomë, linë një piste bukët. E, kanë pas bakti shumë, kanë pas e... 400 berë, 20 krenë lope, 50 kokra dhije, kanë pas bakti shumë, e i të tamel shumë, e një zente vetën tamlin. E tjërë dilqin po. Nga Shqipëria këtu, ndryhen kufijt? Kufijt janë ndry një kufijt? A, jetë janë ndry kufijt. Njam martua tri javë para Shënkolli thumë na. E... Më ka dhekë baba, pesjo... Pash smartesit. Një dalë është i babën dhej, atërë që kemë kur ma. E kështë i babën dhej edhe? Sa vjetë nuk ishë kur Shqipëni? Edhe kur ma që kemë. Për 45 vjetë. 45 vjetë? 45 vjetë. Oj, jem shkua 30 bia, së grupë, së të ryshe s'kem mujtë, kur jem këthyve. Po? Kur jem këthyve, që jem këthyve. Pas 45 vjetë vetë. Po? Nuk jem shkua na me letër, por jem shkua grupë. 30 bia. Kem shkua, e... I thëshim blaut kushiti. Nuk e njofte blan? Po si dushim me njof blan. Unë kalon blan, voglin 6 vjeqet, malin 10 vjeq. E kur jo shkua, se mduke jo sa blau, po ka kom muju me njof. A pate mal kër shkove? Mal, kaj. Mal, bësa bo. Kom pa mollë për sa jo ke edhe pata. Ate në naquanën në Shkoder, ato 30 bia. Kur dalën dhejrët makinë se ishin të natë muqme, e vetë isha me reja. Dalën dhejrët makinë se u thumë, kemë nevoj me kjojtë, po Zdum me kjojt, as na, as ju.
se kjo dit është e lumtur për ne. E zdum me kjojt. E shkua me vit qitruve s'kjojt, e se e disha nana i te e moqme, e lovun, e kjo robë, e kjo veshmanthje, e kjo është e pristatu në gjithkun. Se gjithkush e lypë, gjybletën. Gjithkush e lypë me vesh. Por a i ka gjithkush bidatet e veta. Ajo shqiptare janë edhe ato që nuk i veshin gjybletat, barabar, robë shqiptare janë. Por i vesh si janë veti. E në malësi si kanë dalua me. Po mirë, kur jeni martu jo, a keni pas, a i ly do njëhera, a i ke ly busta, a i rregullua, a i gadit do një? Jo, marë, po së e që... Kur? Jo, jo, marë atërë, jo. Atërë mësa jo, e kanë pa të vetë, s'kanë pa nevojë. Kanë kënë bukra? Po, të shë e qarë si më ftyre në qyshë të mi. Të e bujë gjithë kanë ta. E, atërë mësa ishin janë kënë gjithë bukur atërë pej natyret. As njëherë s'ke lyrë jetane, as njëherë s'ke hek vetëla të këta? Jo, jo. Hiq? Jo, jo, pa nevoj. Ashtë një kolla se karë, e t'i haj me i hek i herë të dalin prapë. Prapë. Atërë si kemë prejtë.